Mala. Shoj meçet, 140, 4 kishi umetër. Osen varode meçet. Musulman mojna, ete varode, ete varode, tam. Ete kupol në skalor, gjuma namaz, ete gjenshe al-Aqsa Moskoj. Barok Muhammad Malit Sahir, batom Malit al-Aqsa, batom alai salam me Araj. Ete pastroj, Khalifa Abdi Malik ibn Marwan. Qi sot, osem zdisat pati. Tri goda bastroj, shqitiri goda e kreshenje. Ete bakrita zolota. Kural Jarden Hosen, 8 milion dalar, pakrita zolota. So, gjuma namaz, so here gjenshe, tam Al-Aqsa Moskoj, ete një Al-Aqsa, ete kupol, në të skaloj, zalatoj kupol, Barok Muhammad alaihi salam, Mi'raj. Mi'raj e këtë arugan në gjurë, përëm në sëllë, lehë sëllë. Bojna të gjë tam fotografire, bojna namaz, dva ruka o asër, bëton, namaz e në Al-Aqsa.